7 vjet pas djegjes, Pallati i Kulturës Dimitër Orgocka në Maliq është ende në fazën e parë të rikonstruksionit. Është bashkia e Maliqit e cila me një fond prej rreth 30 milion lek nga të ardhurat e veta, është duke larguar përfundimisht rrezikun e shembjes së kësaj godine nga më unikët në këtë zonë. Në këtë investim përfshihet ndërhyrja në pjesën e konstruksionit, çatis, arkitrarëve dhe fasadës së objektit. Nga ana tjetër, kryebashkiaku Gzim Topçiu shpreson që në pranverën e vitit ardhshëm, Fondi Shqiptar i Zhvillimit të financojë imin e këti projekti, pasi Bashkia e Maliqit nuk ka mundësi financiare për të përmbyllur të gjithë investimin dhe për të kthyer Pallatin e Kulturës Dimitër Orgocka në një qendër kulture me standarde bashkohore. Po financojmë vetë si bashki fazën e partë projektit me një vlerë rreth 30 milion lekë, e cila në vetvete përmbledh pjesën e konstruksionit të themi betonet, ndërtimin e çatisë së re, pothuajse është në përfundim, pjesën e fasadës jashtme dhe shpresojmë dhe besojmë që viti që vjen do të jetë faza e dytë që Fondi Shqiptar i Zhvillimit do ta financojë dhe do ta përfundojë si projekt, pasi mundësitë tona financiare nuk mund ta vazhdojnë më tej. Edhe realizimi i fazës parë që me një sforcë të themi nga ana jonë, për efektet e të problematikave të tjera që kemi në infrastrukturë apo në objektet të tjera në të gjithë teritorin e bashkisë. Pallati i Kulturës Dimitër Orgocka në Maliq është një godinë emblem i këtij qyteti, konceptuar në stilin neoklasik në vitet 1948-1952, atëherë kur edhe vetë qyteti ka nisur të marë formë pas tharjes së Kënetës.